Horoskopi ditor, data 29 maj 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qina zodiakale dhe për mosum për asnjë zhvillim astrologjik por dhe kuriozitetet tona, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë në YouTube në Publial duke për subscribe dhe duke u njoftuar të parët për çdo zhvillim të ri. Shenja e parë zodiakale, dashi. Pozicionimi i Marsit dhe Saturnit do të jetë në shenjën tuaj dhe nuk është në aspektin e duhur, por do të shqetësoni për shëndetin dhe për punën. Si një mas paraprake ju këshillohet të kontrolloni fytin dhe shpatullat. Demi, e sotmja do t'ju paraqes një fazë të vështirë për familjen dhe rikthime të dashuri. Ju leverdisë të qëndroni në pjedestal. Binjakët, e sotmja do të jetë një frymarrje e re në jetën tuaj dhe do të keni mundësi të ngjisni shkallët e suksesit. Duke kuptuar lëvizjet e konkurrencës, në dashuri do t'jeni pas pasionit. Gafordia, si në jetën private por dhe profesionale, sotona do t'i japi energji të reja dhe pozitive, pavarësisht situatës të krizës ekonomike që mund keni patur, do t'jeni me avantazhe të mëdha financiare. Luani, ndjenja dhe emocionet do thellohen më tej në mënyrë harmonike, projektet e dashurisë dhe iniciativat profesionale do të kenë aprovimin e ënës së shenjtë. Nga sot do të keni shumë rritje për nisjet e reja dhe për planet e reja, ndryshime të nevojshme por dhe të paevitueshme. Virgjëresha, java që do të vijë do të nisi me entuziazëm tjetër, përqendroni tek mendimet që keni në jetën tuaj në mënyrë sa më serioze, do të jetë momenti i duhur për të bërë atë që dëshironi pavarësisht kushteve të caktuara. Peshorja, provoni të kryesoni me turmën më sot, nuk është e lehtë kushtosh kaq shumë vëmendje atyre që mund të vinë pas jush, por për kaq kohë do t'jeni duke bërë diçka shumë të rëndësishme dhe interesante. Akrepi, sot çfarë do lloj grupi tjetër do të jetë pjesë e një familje pune dhe do të shokohesh për pasagjerët e trenit të cilët do kesh në jetën tënde. Do bësh një sy qor dhe një vesh urdh. Shigjetari, nga sot do doni që të shmangni disa biseda shumë të ngarkuara, pasi nuk është e lehtë ta fusi veten në këto telashe me fjalët e nxituara. Qëndroni të kujdesshëm dhe shumë diskret. Britsjapi, ju për momentin jeni i gatshëm që të keni kohën e këndshme që pothuajse me këdo të keni festën për të organizuar më vete. Ju gjithashtu do të frymëzoheni me mënyra të tjera. Ujori, përpiqeni të mos shqetësoheni së tepërmi për kërkesat e të tjerëve, përveç se nëse ky do të jetë personi juaj si një shef në rangun profesional apo dhe një shok shumë i mirë dhe i ngushtë. Peshit, nga sot do të keni nevojë për të shkuar për te romancës, pavarësisht se mund të jeni në një farfazë që juve mund të jeni single apo dhe të lidhur. Energjia juaj sociale do të jetë fortë dhe do të keni një energji shumë pozitive në botën profesionale.